Pas triumfit të madh ndaj ganezit Emmanuel Danso, boksier i njohur kosovar Haxhi Krasniqi ka shfrytzuar pushimin për të udhëtuar në vendlindje. Me çrast ka vizituar disa klube kosovare të boksit. Në mesin e klubeve të cilat i vizitoi boksieri nga Uniku ishte edhe klubi boksit Besa. Krasniqi, shoqëruar me trajnerin Alfred Segerer, ka sjell emocionet e veçanta jo vetëm tek boksierët pejan, por edhe në radhët e drejtuesve të një prej klubeve më të suksesshme kosovare. Drejtuesit e klubit e boksit Besa e njoftuan për sa afërmi Krasniqin me kushtet të cilat i kanë për punë, sukseset, por edhe për problemet me të cilat po ballafaqohen gjatë aktiviteteve. Krasniqi është prejur mjaft i kënaqur që i është dhënë mundësia të viziton talentet e klubit e boksit Besa, por edhe talentet kosovar në përgjithësi. Sporë, faleminderit për mikpritjen. Për momentin jam domethënë pushim, gjatë kohës gjatë këtij pushimit po i vizitoj edhe klubet e boksit, si klubin e boksit Besa 5, dje kam qenë në klubin e boksit Prishtinë. Është një kënaqësi që po i vizitoj këta, edhe për këta është një vullnet që po jam në mesin e tyre. Po Kosova e din krejt që në Kosovë ka shumë talente, kushtet mungojnë pak, po vullneti i tyre nuk bën me mungu asnjë minutë, se këtyne herdo kur do një rast kam ju ep, e atë rast duen me shfrytzue. Po këto ka talente shumë të mëdhej dhe shumë shpejt, kanë më dalë shumë të mëdhej. Meçin e fundit, Krasniqi e zhvilloi me 28 mars në Brandenburg, ku për kundërshtar kishte ganezin Danso, të cilin e nokautoi në raundin e 7, duke e shkaktuar humbjen e parë boksierit të njohur me novkën Tyson Gonës. Kam pas përgatitje prej 8 muajve vetëm për këtë ndeshje, përgatitjet domethënë fizike dhe psiqike janë kënë 100%, nuk kam mungu asnjë minutë, domethënë asnjë trening, e për ata kemi kallëzuar dhe këtë sukses. Edhe pse ende nuk dihet se cili do të jetë kundërshtari i tij i radhës, përgatitjet për sfidat do të fillojnë qysh nga java ardhshme, e padyshim në mendjen e boksierit kosovar mbetet britanezi Nathan Cleverley. Prej tonës fillon treningu, nuk kemi caktu hala, nuk kom marr hala në termin, veç se shpeti kanë me caktu edhe termin edhe kundërshtarin, e ta shuhim, të ardhim. Të gjithemi duke pritur atë rimeqe me Cleverley. Ajo ndeshje e 2013-ës, do më thonë, edhe në kom pritë ma shumë prej vetës, kom mënu që kom e kalzu ma shumë, po prej asë e ndeshje, do më thonë, kom marrë një provoj shumë të madhe, njëri po duke me marrë dhe asë një provoje, jem këthy edhe maj forë që sa kom mënu vetë, po herdo kur do, është për mua e pa mund që do më thonë që ta kthej edhe një revansh këndër e krevit, e kom mëndodhë shumë shpejtë. Organizimi meqeve të Haxhi Krasniqit varen kryesisht nga kompania SES Boxing, por edhe për kundër këti fakti, boksieri 27-vjeçar ka shprehur dëshirën që një të ardhme të afërm të bokson para publikut kosovar. Unë kom qef shumë që njëherë herdo kur dhe të boksojnë Kosovë, kjo pun nuk është dhe më thonë nuk në varet prej me, varet prej menagjero atje që janë në Gjermani, ata ma kanë jep mundësin, ata ma kanë pru dhe i këto, dhe më thonë ata vendosin, herdo kur dhe më ndoj që edhe njëherë në Kosovë të boksojnë. Kryetari, njëherit trajneri i klubit të boksit Besa, Ragip Bytyqi, ka falenderuar për zemërsisht kampionin e madhë për vizitën, të cilin e ka vlerësuar si një shtytje për vazhdimin e punës e deri tanishme. Për neve si klub, edhe për mu personalisht është një privilegj gjashtë zakonisht i madhë që ta kemi kampionin e boksit profesionist në pej, pasësherisht në klubin tonë të boksit Besa, por neve është një privilegj, është një shtytje jashtëzakonisht e madhe për punën profesionale që do të bëjmë për në të ardhmen. Në fund, Haxhi Krasniqi ka porositur të gjithë boksierët kosovar, që për asë një moment të mos ndalen me punë, pasi, si pas ti, kjo është rruga vetme drejt suksesit. Porosia jeme është që mos t'i humbin shpresat, se në këtë rrugë është një rrugë gjatë, po mundë të marrë edhe shumë shpeta e mundësi që ta cilët e kërkojnë. Në këtë drejtim është një drejtim shumë i fështirë, vetëm nuk banë asë një sekundë, më thonë, ta mungojnë treningën, letër shtrojnë, herdo kur do këta kanë me posa këta atë mundësi që ta kalëzojnë vetën se që ka po dojnë për këti sporti. Haxhi Krasniqi është lindur me 1 prill të vitit 1987 në Junik, ku qëndroj deri në moshën 17 vjeqare. Gjatë asaj kohë, ajo është marrën me karate ku ishte shpallur kampioni Kosovës. Në fund të vitit 2004, ajo është përngullën në Gjermani, ku filloj të miret me boks, e me që në pa në boksin profesionist e ka zhvilluar në 8 orë të vitit 2005.
Që nga ajo kohë, Krasniqi ka zhvilluar 44 meqe ku ka shënuar 21 fitore, prej të cilave 16 me knockout. Nuk ka asnjë barazim dhe ka pësuar 3 humbje, por 2 prej tyre i ka pësuar në fillim të karrierës profesioniste.